Pasi që kam rrogë, po se kam jetë, atë nuk. Ata kanë qenë dikon 5 ose 6, 10 ose 10 të mëngjesit. Ndërsa Parë mbrapa nga shpina. Ndërsa dy kishin qenë të pritë atje në therë. Ndërsa I kanë shqyrë edhe do të lirë kanë drodha, i kanë shqyrë këpuca, për mos me lënë kërkah. Si arriti me po karakteristikat e armës, vis pushkës, por nuk arrite me pas një karakteristik fizike të atyre personave. 10 ose 10 të mëngjesit. Ndërsa Besnik Saliu akuzohet për vrasje të rëndë dhe armbajtje pa leje. Vëllai i tij akuzohet se e ka ndihmuar atë për të kryer veprën penale. Sipas dosjes, më 26 mars 2023 në fshatin Dumnicë të Podujevës, pas një mosmarrëveshje me viktimën Salih Saliu, Besnik Saliu iu afrua në mënyrë dinake dhe qëlloi dy herë në kokë me pistoletë. Pas të shtënave, ai u largua nga vendi i ngjarjes. Vëllai i tij, sipas prokurorisë, i kishte premtuar se do ta ndihmonte për të zhdukur provat materiale. Në seancën e sotme gjyqësore, i pandehuri deklaroi se viktimën e kishte djalë të axhës së babait dhe se që nga viti 2007 nuk kishin pasur marrëdhënie të mira. Ai tha se dita e ngjarjes ka qenë e zakonshme për të, nuk kishte dalë nga shtëpia përveç se për të pirë kafe në oborr pak minuta para vrasjes. Për vëllain e tij tha se në momentin kritik ka qenë jashtë shtëpisë dhe kur u kthye ishte i tmerruar duke menduar se mos e kishin vrarë Besnikun. Sa i përket asaj se çfarë ndodhi në ditën kritike, ai sot para gjykatës deklaroi. Prej atij venit ku ka nalë Saliu kerrin, deri te veni ku është vra, a dini sa bën me shku njeri n'kom? Një modifikim i rastit se Saliu nuk u vra që atje ku e kanë qitë xhenazën e time, Saliu u vra poshtë, domethonë nuk i ka 500 metra prej veturës ku e kanë lanë. Ju po thoni u vra 500 metra ma poshtë se ku kanë gjetë kufomën. Jo, jo, 500 metra prej veturës, po thonë, jo prej... Prej veturës. A po na tregon saktë cilën vend u vra sipas teje? Po, ato janë të shenjë e trasha. Pasi që kam rrogë, po se kam jetë, atë nuk. Pasi që kam parë se ujë ka rrjedhje të madhe, edhe kam parë edhe kam kap gjumit përpjetë. Se më ikë edhe qenë edhe policisë më lë. Edhe kanë çu atje. E kanë çu atje. Unë personalisht, ata kanë qenë dikon 5 ose 6, për shkak se tre i kanë ardhë përmas. Pasi që tre kanë ardhë mbrapa nga shpina. Ndërsa dy kishin qenë të pritë atje në therë. E kam parku veturën, mbrapa veturës Salihit. Kishin qenë, domethonë, me kamuflazha, jaknet e përtërku me dikë, Kanë qenë kapuça, me jakne. I kanë shqyrë edhe do të lirë, kanë drodha, i kanë shqyrë këpuca, për mos me lënë kërkah. Edhe kanë ardhë dhe në trapa të shkuar. Do të thotë në atë kohë s'ka pasur rrymë. Jo. Edhe në atë kohë nuk ka pasur rrymë. Në ku muzgë, në largësi prej 60 metra, si arriti me po karakteristikat e armës, vis pushkës, përfshirë dhe ngjyrën e shullit, por nuk arrite me pas një karakteristik fizike të atyre personave. Në s'kam jo rritë armën, po shullit, po më duket është një pjesë këgja e vogël e armës. Unë karakteristikat e tyre vetëm fytyrën nuk e kom pa se fizikisht janë konë dy më të zhvilluar se unë, njëri ka qenë detar, tjetri ka qenë edhe më i gjonë se unë, edhe më pesh më i rëndë se unë, domethënë dy fizikisht. Unë zakonisht në atë periudhë sa kam qenë liri, kam nejt dhunë, domethënë dhe dhunë, edhe janë zakonisht jemi çu 10 ose 10 të mëngjesit. Ndërsa Nuk di tham sa i zu. Veç se e lesin gjysë përgjigjen të mbrojtëse, qa ke bo mas e ardhë Saliu, se mbrojtëse se thaj që dere ke qëndru në shtëpi deri sa ka ardhë Saliu. Qa ke bo mas e ka ardhë Saliu, veç ka qenë sa ora e çu, por mas e ardhë qa ke bo. Momentin që e kena pa që Saliu shkon n'kom, unë e kom marrë pe mas shpinit duke dalë në pjesën e përparme, me hy mrena. Domethonë që kjo ka qenë periudha ku jam i kom pa fizikisht me sytë mi domethonë që ata persona ka vinë ka shkru mas time edhe dhe jem hi në dhomë tem nalt e kom mbyll dritaren vetë sepse i kom nie domethonë kam kam mbyll kibirin e dritares e kom nie ka kacafytje me sharje me pshtyrje edhe dhe sa kena dalë në kuzhinë me vëllain vetëm se i kena ni dy të shtëna e para ka qenë e madhe me siguri jem kon tu e përcjell ata Po, pas sa, se afërsisht? ka pas 4 minuta më shumë 4 minuta. Po ardhën e shpejtësisë. Ardhën përpjetë dhe pas 4 minuta ka ardhë vetura tjetër. Po, na me herë mrapa veturës Me një herë mrapa krejt, domethonë mbrane. Prej momentit që e ka parku sa sa një kerrin, Po. 3 minuta deri 4 në kohë distancë që janë ardhë ata mas time. Po, Mirë Salina 100% ata e kanë ardhë atje tjerë që janë konë të prit. Se këta nuk ishin mujtë, sa dhe që janë shpejt s'kishin mujtë më Mirë, thonë. këtë qysh ke deri këtë atë marrë? Po ta mërë në që kanë edhe disa njerëz atje, apo? Po ne kena hyrë të fërë, edhe Do kjo dyshim po, dhe e lajmëru dikon ju. nuk e kam mujtë me lajmëru për shkak se telefoni jem, celulari jem domethonë, ka Po, qenë ka do pa pa dyshim. pa hi, Ti- që A keni një ri për armët? Përgjigja është jo, Këtë rrëfim që e pesën në gjykatë, e ke thonë edhe para prokurorit. kjo të rrëfim jo. Cila është arsyeja që s'ke thonë? për? Arsyeja ka, kryesore ka qenë se ata s'kanë qenë të interesuar për vërtetën, ata kanë qenë të Kush ata? interesuar.